dëgjuar si ftohtë në ndeshjen në këtë hapësirë informative këtu në News 24. Pas debateve, polemikave dhe kritikave të kryeministit Edi Rama për programin italian Reporter AI3, News 24 ka kërkuar një koment nga televizioni italian. Në përgjigje të kërkesës sonë, Sigfrido Ranucci mbron punën e tij dhe thotë se emisioni u bazua në dokumentet e institucioneve italiane dhe shqiptare. Emisioni Report në Radio Televizionin Italian prej ditësh ka të rëqur vëmendje në opinionit publik në Shqipëri, duke ngjallur debate dhe replika. Pas transmetimit të materialit ku përfshihej edhe intervista me kryeministrin e Shqipërisë, Rama kritikoi ashpër programin italian dhe produktin e transmetuar, duke vënë paralele me ish sigurimin e shtetit. Kjo eksperiencë kishte në përmbajtje shumë baltë për Shqipërinë. Baltë e prodhuar këtu në Tiranë dhe gjithë ajo baltë e eksportuar nga këtu në Itali dhe ekspozuar në ekranin e shërbimit publik italian me lloj-lloj emra shqiptarësh me dyshime të pambështetura në fakte, pa asnjë interes për publikun italian, është një sulm mbi emrin, mbi nderin, mbi flamurin ton kombëtar, mbi çdo shqiptar dhe pikë. Rai 3 dha dy shfaqje të neveritshme të një qasme gazetarie investigative. Një shfaqje televizive si një variant demokratik i atyre hetimeve famqia të sigurisë së shtetit. Pas reagimit të parë përmes një videoje nga Gjadri ku po bëhen gati strukturat pritëse për emigrantët sipas marrëveshjes me qeverinë italiane dhe për krah kryeministres Giorgia Meloni, shefi i qeverisë shqiptare rikujtoi atë që e cilson si baltë hedhur mbi Shqipërinë me qëllim për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive. Polemika vijoi edhe te Intën, ku në një postim në X, kryeministri shqiptar ndërsa kritikon opozitën, përmend edhe programin e Rai 3. Televizioni News 24 i ka dërguar Radio Televizionit Italian një kërkesë për koment mbi deklaratat e kryeministrit shqiptar. Në përgjigje të emailit ton, një reagim ka ardhur nga gazetari Sigfrido Ranucci, një erësh drejtuesi i programit të njohur Investigative Report në Rai 3. Report ka bërë një punë rigoroze me dokumente institucionale italiane dhe shqiptare dhe u ka dhënë zë disa përfaqësuesve institucional shqiptar, përfshirë ish zëvendës kryeministrin që ka fituar besimin e Ramës për rreth 15 vjet. Programi Rai 3 është marrë me ndërtimet, qendrën e pritjes e emigrantëve, krimin e organizuar e të tjerë. Dhëndri Arben Dokës, Arjan Tuku u prangos pas përgjimeve të SKAE-CC, por ka përfituar 1.7 milion euro tendera nga Bashkia e Lezhës. Ky është denoncimi që ka bërë zëdhënësja e antikorrupsionit në PD-në e rithemeluar, Genta Vangjeli. Partia Demokratike e rithemeluar ka denoncuar sot tenderat si pasaj abuziv që kryetari i Bashkisë Lezhë, Pierin Dreu, i ka dhënë dhëndrit Arben Dokës. Zëdhënësja për antikorrupsionin në Selim Blu, Genta Vangjeli, ka publikuar dokumenta të cilat si pasaj faktojnë se Arjan Turku, dhëndri Arben Dokës, ish deputeti të Partisë Socialiste, ka fituar para publike. Arjan Turku është pronari subjektit Eurocompany SHPK, krijuar në vitin 2018. Pierin Dreu, kryetari Bashkisë Lezhë, i besoi dhëndrit të kolegut socialist në kuvend procesin e rindërtimit me kontratë të majme. Eurocompany përfitoi 1.7 milion euro vetëm nga qershor 2021 deri dhjetor 2022. Sipas Vangjelit, pasi dekriminalizimi largoi Arben Dokën, ai futi në lojë dhëndrin nëpërmjet Pierin Dreut me lejen e Edi Ramës për të siguruar mbajtjen e pushtetit dhe mandateve në vijim. Gjykata e posaçme e apelit ka dënuar përfundimisht me 3 vite burg Lefter Allën, ish kryebashkiakun e Bulqizës, i cili u gjet fajtor për veprën penale të shkeljes barazisë në tendera dhe shpërdorim të detyrës. Gjykata provoi se në bashkëpunim me ish zyrtarët e bashkisë, Alla favorizoi dy kompani gjatë procedurës së prokurimit publik me qëllim që më pas punimet për ujësjellsin të kryej kompania të afërmit të tij. Gjykata e posaçme apelit ka dënuar përfundimisht me 3 vite burg ish kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim të detyrës. Në aplikim të gjykimit të shkurtuar, Alla përfundimisht do të vuajë dënimin me 2 vite e qelirie. Vendimi nuk ndryshoi edhe për personat e tjerë të përfshirë. Konkretisht, dënimi për ish nën kryetaren Enkele Dalleshi u konvertua në shërbim prove. Lirim me kusht përfituan edhe 4 ish punonjës të bashkisë, të cilët nga SPAK akuzohen për shkelje të barazisë në tendera, pasi ishin pjesë e komisionit të vlerësimit të ofertave.
Biznesmenët Aqif Konesha dhe Rasim Daci, si dhe punonjës të kompanisë, u dënuan nga gjykata për falsifikim dokumentesh me nga 1 vit e 6 muaj burg deri në 1 vit e 9 muaj burg. Lefter Alla u arrestua më 15 mars të një viti më parë për një tender me vlerë 3 milion euro. A i dyshohet se në bashkëpunim me ish zyrtar të bashkisë, favorizoi dy kompani gjatë procedurës e prokurimit publik me qëllim që më pas punimet për ujësilsin të kryen të kompanija të afërmit të ti, Aqif Konesha. Bëhet fjalë për tenderin ndërtimi rjetit furnizimit dhe ujësilsit në Kuz, lagja e vjetër e qytetit Bulqiz, me vlerë 3 milion euro me afat kohor 10 mujor. Kompanit që dolën fituese të tenderit kanë si administrator Rasim Dacin dhe Kastriot Ibrahimajn. Në kuadër të hetimit të vrasjes së recepcionistit në Himar, policia ka vënë në pranga shoferin e autoambulancës që transportoi për në morgun e Vlorës trupin e Raldo Nevruzit, i cili u vra me armë zjarri nga Gerald Shehu. Shkaku bën një foto jo etike e tronditse trupit të pajet të 31 vjeçarit e botuar në disa portale. Shoferi akuzohet se kishte filmuar me aparat celular trupin e pajet për t'u dërguar mediave me qëllim publikimin. Bazuar në këtë informacion, shtetasi AI 62 vjeç, shoferi ambulancës së morgut i është bërë këqyrja aparatit celular, ku janë gjetur pamjet filmike të trupit të viktimës, të cilat u a kishte dërguar medjave të ndryshme me qëllim publikimin. 62 vjeçari u arrestua i akuzuar për veprën penale, zbulimi akteve dhe të dhënave sekrete. Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë përgëzon gazetarët që nuk pranuan të publikonin videon e trupit të pajet të 31 vjeçarit dërguar nga ky shtetas. Ecë më temë të tjera informacione. Fermerët e Myzeqes po përballen me dëmtime të mëdha në Jonç pasi koloni karkalecash kanë pushtuar sipërfaqet e mbjella për të katërtin vit të radhazi. Ata kërkojnë ndërhyrje emergjente me spërkatje për të përballuar situatën e krijuar pasi e kanë të pamundur që me mundësitë e tyre financiare të përballojnë dëmtimin. Për të katërtin vit radhazi karkaleci po shkakton dëme të mëdha në të mbjellat në fushat e Myzeqes. Fermerët në fshatrat e Tërbufit, Grabianit e Plukut në Lushnje po përballen sërish me dëmtime të mëdha që karkaleci po shkakton në sipërfaqet me Jonç që i kalon 1000 hektar në këtë zonë. Fermerët që e kanë të lidhur aktivitetin e tyre ekonomik me kulturën e Jonçës e kanë të pamundur që me mjetet dhe mundësitë e tyre financiare të përballojnë dëmtimin që shtohet çdo ditë. Prapë si vjet është shfaqur përsëri. Unë e kam sprakat 2 herë, por nuk kam çfarë të bëj sepse zonat tjera nuk i sprakasin. Se unë me këto punoj, me këto ushqem. A i masit haj onë që në kaloj, do haj lullë djeli, i bie grurit, i bie kulturave tjera. A i damin da bëj. Situata si që shikon vetë është shumë, shumë e keqe. Sepse a i nuk le gjen, nuk le gjen mrapa, nuk gabon si që edhe veti, e merë radhë punën. Viti 4 që bie karkaleci. Edhe si vjetë përsëri ka ardhur, edhe po i grindë, sidomos këto që janë jonxat, këto fruta perime të gjitha, po i grin krakarici prapë. Duhet një spërkatje masive që të shpëtoj bëjshia, është e cilësia që shumë e dobët. Nuk ka bën as efekt, nuk bën. Fermerët kërkojnë ndërhyrje emergjente me spërkatje për të përballuar situatën e krijuar. Ne duhet ndim urgjente nga specialistët e bujqësisë, ato se ne po përdorim vetë, domethënë po mundohemi me forcat tona, po përdorim preparate. Ndihma që kërkojmë nga shteti është që të sjellin specialistët dhe atë sasi helmi që ka që do të na japin neve, atë të vijë dhe ta hedhin vetë. Në qoftë se ministria nuk ndryn, këtu bëqësia ka marrë fund në të gjitha gjërat. Jo vetëm në pesticide që janë të cilësisë dobët, po edhe në subvencionime që mund të japë shteti për bujqësinë. Po këta skanderman të japen, sepse këto i vjedhin ato lekët, dhe lekët që vinë në Europa, këta i vjedhin. Karkaleci Marokin ka disa vjetë që është faqur në fshatrat e Lushnjes, ndaj fermerët apelojnë ndërhyrje me spërkatje për të bërë të mundur eliminimin përfundimtar. Italia, Slovakia, Letonia dhe Malta votojnë sot për zgjedhjen e Parlamentit Evropian. Italia do të vijojë votimin edhe të dielën, ditë kur do të hedhin votën pjesa më e madhe e vendeve të BE-s në ditën e fundit të zgjedhjeve. Slovakia, Letonia dhe antarja më e vogël e Bashkimit Evropian, Malta,
kanë hapur qendrat e votimit këtë mëngjes për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Këtë të shtunë fillon edhe votimi vendimtar i Italisë, me kryeministren Giorgia Meloni dhe partinë e saj të Krau të Djathtë të Vëllezrit e Italisë, që shpresojnë të forcojnë pozicionin e tyre në Bruksel, pasi kryeministria Giorgia Meloni beson se rezultati do të forcojë kontrollin e saj në politikën italiane. Ajo madje u ka kërkuar votuesve që të shkruajnë Giorgia në fletën e tyre të votimit. Irlanda mbylli votimin e saj në orën 22 mbrëmjen e së premtes, ndërsa Çekët fillojnë sot ditën e dytë të votimit. Në Irlandë, partia opozitare Sinn Féin synon të shfrytëzoj këto zgjedhje për të rritur mbështetjen para zgjedhjeve kombëtare, që pritet të mbahen vitin e ardhshëm. Publiku në këtë shtet është i shqetësuar për rritjen e numrit të azilkërkuesve, ndaj edhe është rritur numri i kandidatëve të pavarur që kanë dalë me premtimet për politika më të ashpra të emigrimit. Irlanda ka 14 vende në Parlamentin Evropian, ndërsa Republika Çeke ka 21 vende. Partia opozitare ANO pritet ju afrohet shifrave të partive që janë aktualisht në pushtet, sipas agjencisë çeke të sondazheve STEM. Më shumë se 350 milion votues me të drejtë vote në 27 vende të BE-s po shkojnë drejt qendrave të votimit për të zgjedhur Parlamentin e ardhshëm Evropian nga data 6 deri më 9 qershor. Qendra e sondazheve të Euronews parashikon se partia e ekstremit të djathtë në të gjithë kontinentin janë drejt rrugës së arritjeve historike. Zgjedhjet do të vlerësojnë temperaturën politike në 27 shtete anëtare për çështje thelbësore si ndryshimi i klimës dhe ardhmja e marrëveshjes së gjelbër europiane, rimëkëmbja ekonomike pas COVID-19, emigrimi dhe roli i Bashkimit Evropian në skenën globale. Kjo gjithashtu është era e parë që mbahen këto zgjedhje pa Britaninë e Madhe, e cila është larguar zyrtarisht prej Bashkimit Evropian në vitin 2020. Holanda ishte shteti i parë që nisi votimet të njëjtën, ndërsa të shtunën procesi zhvillohet në Itali, Letoni, Maltë dhe Slovaki. Pjesa tjetër e shteteve do të votojnë të dielën. E djatha ekstreme mund të shënoj fitore të mëdha në zgjedhjet e BE-s. Partitë ekstremit të djathtë parashikohet të marrin deri në 1/4 e totalit të vendeve në Parlamentin Evropian. Kryeministra e Italisë Giorgia Meloni, që drejton vëllezërit e ekstremit të djathtë të Italisë, shpreson se rezultati do të forcojë kontrollin e saj në politikën italiane. Italianët nisin këtë të shtunë votimin për zgjedhjet europiane, ku qytetarët në 27 vende të Bashkimit Evropian do të zgjedhin antarët e Parlamentit të ardhshëm Evropian. Kryeministra Giorgia Meloni shpreson se rezultati do të forcojë kontrollin e saj në politikën italiane. Ajo madje u ka kërkuar votuesve që të shkruajnë Giorgia në fletën e tyre të votimit. Këtë zgjedhje nuk supozohet të ketë ndikim në politikën kombëtare italiane, por realiteti flet ndryshe, sidomos në Itali, shkruan BBC. Meloni, e cila drejton vëllezrit e ekstremit të djathtë të Italisë, u emërua kryeministre në vitin 2022. Dhe ka ndërmarr hapin e rrallë për të vendosur emrin e vet në krye të fletës së votimit të partisë së saj, edhe pse nuk ka ndërmend të marrë një vend në Parlamentin Evropian. Giorgia Meloni ka pasur vlerësime të qëndrueshme në sondazhe, që kur u bë kryeministre në vitin 2022, e nxitur nga një opozite fragmentuar centriste dhe e majt, dhe rënja graduale e partnerit të saj të vogël të koalicionit, partisë dikur të fuqishme populiste Lidhia e Matteo Salvinit. Italianët do të mund të votojnë deri në orët e vona të mbrëmjes së të dielës, kur përfundojnë edhe zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Ndërkohë, e djatha ekstreme mund të shënojë fitore të mëdha në zgjedhjet e Bashkimit Evropian. E djatha ekstreme është në marshim, është diçka që shpesh dëgjohet të thuhet në të gjithë Europën tani. Kjo ndihet si Europa e viteve 1930. Shifrat e mbledhura kohët e fundit nga gazeta Financial Times sugjerojnë se rreth 1/3 e votuesve të rinj francez dhe holandez në 25 vjeç dhe 22% e votuesve të rinj gjerman favorizojnë të djathtën ekstreme të vendit të tyre. Kjo është një rritje e konsiderueshme që nga zgjedhjet e fundit të Parlamentit Evropian në vitin 2019. Partitë e ekstremit të djathtë parashikohet të marrin deri në 1/4 e totalit të vendeve, dhe nëse fitojnë shumë, optika do të jetë e qartë. Por ndikimi që mund të ketë në jetën dhe në politikë bërje në Bashkimin Evropian merr nuanca të ndryshme. Politikanë të djathtë nacionalist në vende të ndryshme mbajnë qëndrime të ndryshme. Disa e kanë zbutur ish retorikën e ekstremit të djathtë në përpjekje për të zgjeruar joshje ndaj votuesve. Kemi bërë të kështu në fund të kësaj hapësire informative. Për të informuar në çdo kohë me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju ftoj të vizitoni faqen balkanway.com, aty mund të ndiqni dhe News 24 në live stream.
Ju falenderoj për vëmendjen tuaj.